Tjetër goditje! 1-1 barazon Llapi! Minuta e 10. Dhe Ajzeraj, kombinimi, goditja! Çfarë super goli! Nga Blear Dolaj dhe Ballkani avancon 1-0 me të vërtetë! Goditje e pandalshme ishte kjo nga Dolaj! Super, super gol! Dhe Ballkani avancon, nuk ka mundur të bëjë asnjë portier me kualitetet e Faton Malokut këtu. Absolutisht asgjë. Fantastik. Topi vjedhur, Dadet me goditjen, o! Super gol! I pabesueshëm në këtë moment, o mos Dadet, çfarë goditje! Minuta një. Gnapi! Gnapi me këtë super goditje! Edhe njëherë po shohim këto kombinime e më pas Gnapi plasoi këtë super goditje pa gjasa për të intervenuar Cyrus. Façi goditja dhe 3-1! Këtu mbyllet gjithçka! Armend Façi! Super gol nga kapiteni! Gjilani fiton në duelin e parë të këtij edicioni.